Me ftesë të Institutit KLG-n në koordinimin e drejtorit ekzekutiv Besnik Tahiri, Ministri Punëve të Brendshme të Mbretërisë Jordanisë Salameh Hamad po qëndron në Kosovë në datat 6 dhe 9 dhjetor, ku është takuar me krerë të institucioneve të vendit. Fillimisht, Ministri Jordanez Hamad është takuar me homologun e tij Skënder Hyseni, ku në fokus të diskutimit ishte progresi që ka bërë Kosova dhe Ministria Përkatëse përmes shërbimeve në përkomuna, duke vendosur standarde të larta të funksionimit. U fol po ashtu edhe për shkëmbimin e përvojave dhe sfera tjera që lidhen me shërbimet dhe sigurinë, me theks në nivelin lokal. Ministri Jordanez është pritur edhe nga krye parlamentari i Kosovës Kadri Veseli, me të cilin ka diskutuar për bashkëpunimin e shkëlqyer që të dy shtetet kanë midis tyre, si dhe për mundësinë që mund të shfrytëzohen për zgjerimin e mëtejm të këtij bashkëpunimi. Kryetari i kuvendit theksoi përkushtimin e Kosovës për të forcuar mëtej partneritetin me Jordaninë, si dy vende mike në dobi dhe interes reciprok. Përderisa delegacioni jordanez prezantoi përpjekjet e mbretërisë së Jordanisë në fuqizimin e qeverisjes së mirë dhe decentralizimit pas adaptimit të dy ligjeve. Pas takimit me kryeparlamentarin Veseli, ministri brendshëm jordanez Hamad është pritur në takim me kryeministrin e Kosovës Isa Mustafa. Me këtë rast, kryeministri Mustafa tregoi përkushtimin që ka qeveria në funksion të avancimit strategjik dhe ekonomik qoftë përmes përkrahjes direkte për nivelin lokal, avancimin e politikave dhe programeve. Në kuadër të vizitës zyrtare në Kosovë që i kishte bërë ministri brendshëm Jordanisë Salameh Hamad, ka vizituar edhe Institutin Kosovar për Qeverisje Lokale, i cili ka parë elementet që ka marrë Kosova në procesin e decentralizimit. Besnik Tahiri, drejtor ekzekutiv i KLG-s, tha se ky takim ka bërë që bashkëpunimi me Jordaninë të forcohet edhe më shumë karshi raportit të kërkesave që ka Kosova në organizata të ndërkombëtare. Përshtypjet janë të mira, përshtypjet janë, do të thotë, jashtëzakonisht kënaqshme. Jemi në proces të një vizite që përfshin takime më të larta me lider të shtetit, pastaj me lider me udhëhes të komisioneve parlamentare dhe pastaj do të shkojmë disa komuna për të pasur sa afërmi zhvillimin e Kosovës.